Capo ascolti niente lì. Nuk lojnë me përnuar, nuk lojnë. Ko me thyket kukumiki. Kukumiki. Alo? Ku jo të mporia? O, Miki, a je mirë? Mirë jam, ore, ku je mërti që dy dhe jam të të lykë? Qysh po kalan? Ha? Qysh po kalan? Qysh po kaloj? Që tash ka uzëm ku je që tash? Në servis jam të përnu, të përnu, ku je ti? Po e kim qërë servisin, ore, ti? Ku? O, Miki, më falë se kum harru krej që kum dru servisin. Qysh mërë ndru me falë bitë? O... A? Që ishë ndrove po në vetë mu? Po... Po shime shto në dillë tani i kum bojt haletet e kum harru ketë me t'kallzu. Më fola? O, ka me të mytë i shodha ashtë ma i një taj tjetë, se më të mukonë hoja me durët kome të tjetë. Ja, ja, shumë i mirë veç me po i mirë, i madhë veç i koqë në ko shumë i mirë a servisja. Qoma lokacionin edhe këmarë të sekundë. U bo, Miki, të dua shumë. Po në bëndi, o budon. Ja, ja, kesh të thonë, të dua Lipa, është shumë mirë me shku atje në koncert, bëhet shumë mirë. E mërë hajvoni kesh, ani, të vimë, në këta vëqit. U bo, Miki, u bo, haj, se që ta është kalzoj ku jeme, hajde. Se po më vynë shumë se jam të punu në dyshka. Hajt, hajt. Të dua, Miki. Ua, mjeshtër. Ua, mjeshtër. A i një kësaj do mjeshtër. Allo! Po të pengoj veç pak, që shje. Mirë dita. Ju morë nështë pak pa zakonë, se ju vështë kërën është anreshni, po e kom një problem me qitë radion, një CD-s po më bëndi qka, e më kanë thonë vështë ti që murë me nërejshë. Ja, na i nërejshëm krejtë, me radia, televizora, bëllëm një raketë, bërthamore, jëmë të nërejshë të dita. Qa me bo, kom një problem, CD-ja këtë në regullë është, po, kur peshti CD-në e Mahmut Ferratit, po ndelë tuk nule drivullat, me mujtë dyqysh më banë në rrugë, ose për shenë leshti Sabri Fizullon, ndelë kjetër kosh krejtë. Sa problema e shumë letë është për mu, unë e ta ndreqi këta. Okej, për kur bëha ta qysh në rrëdonë? Shumë shpejt bëhet kjo, vesh vjen e merë dhe nuk është problem. Unë e jam punë, nuk muj me ardhë, vesh nëse dënë pjavlon e vizit kartë e ma binit e lokale. A mundin ma pru? Po, mune ta vim, s'ka problem. Okej, që ta jep një vizit kartë. Dhe që pak. Po ti ndronë muzikat, ha? Në vend ma më të ferafit, po të nënë ledri vula. Në vend sa brefizlot, kejtë jetër kosh me linda, qka s'po dalë? Me linda kënën mirë. Problem. Po ne jam pak ndoj që të madhë vjetër, që qënë. Edhe rrujë gafora, po? Po, gafor. Gafor rrujë se këta e kom si dhurat, po që ata ngoj, se muzika mu i me nguhë dhe në telefon e zishka, po kjo është dhurat edhe është e veçan, ma prisha, ma hupë. Jo, jo, është ta prishën e servis të gafuri për gjithë shka është. Dhe ta ndreqi shumë shpejt. Po hejtë citronë se jam në rrët punës këm dollë, e shihëm. Ani dhe ta ndreqi këta në gëtin telefon muzika. Po, më thirëm telefon edhe ma bëni tani të zyri. Po, ta bim edhe në gëtin telefon muzika tani ta ndreqi. Ja, putë antenën mëse. Jo, jo. E pas ka të modhë antenën, a? O, bo. Ka dash mirë ga fort, e shihëm. Ndërime gjithë kujtë, veresia s'kujtë në e kim. He, apo në veç pak bre. Po, no. Apo shkon më ma morë Mikin vre se s'pëdin me ordhë? Kush është Miki? O, që se një ti, se me ditë kush është ajo me kërë tondë një që shku me morë. Ja, hajtë se shka e marë vetë, li. Shijëm. Falën dërët, hajtë se ta bira dinë. Okej. Qa, petë Miki po thirë, ku, shkoj ta marë se ku më harru krejtë.
Va. O, gafor! Gafor! Miki! Gafor! Se po të zhyti me dur, më kanë bërë këtë të punë. Wow, që është kjo surpriz? A, e ku më ndru lokali. Wow, ku sa i mirë më re? Shumë i mirë, Miki, i mirë. Po që që farë kjerë, këtë tuat janë a? Jo, të bishterive kanë pru me ndreqë. Po, më befasove për të mirë. A, po të pëlqen lokali, Miki? Pasha zotin që është nervoz jëm njës, sa ku mdosh me ta që kigujen si dve. Thash i është duk, thash i kem shej lokalin. Po ku më harroj Miki me t'la emru të ponu. Hajde këshore mrena, hajde. O gafur nga që t'u ku kam një bazen t'vogël, e prishim që ta kjeri hekim, shtu një bazen t'vogël, edhe qanena, një dy tamulina me karrika, e pim qaj i kate. Po, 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 po. Hajde wow. Mora se kina më punë shumë një radijem të Andresh Njonit për ngute kish. Ejo, zot! Së mu e besu që ti ki bo qëta. Shefica je ti? Shefica vetë kartë i sportistës. Shumë mirë. Hajde. Hajde se kina me punu shumë tash. Vav, qa koka. Mirë që i rrë se vetë së mu isha me punu shumë pak. Wow. Shumë i mirë lokali, ja. Taram! O, e meriton kryt me ta nuk, shkaj t'u bo? Tu janë drejsh radir, po më tu të mëron bateriat. Qfa radije mërë, për qka? Qka u prish? Që shqiptarë, halon gojnë radi. Imagino, këtë më këtë luftës të radija që e në konë me, po. Me reza, qa është, me bateri. Hajde një mëmë që të? Që ta marrë një karrika, a ko në karrika, në ka? A ty për që të? Jo, mërë një karrik. Ku o mërë? Ka komore plinë. E gjitha! Miki! A ma qyri? A merë vesh që ta mbre? A? A merë vesh gjitha radi? A ma ta qyri? Vesh t'jam doj bateriat. Qa ma pas ke pru që t'cen që t'o zdishka t'koft? A, jo është më shetit. More këtë gjithë ditën pas ke më shëtiti mua, kur s'kena punë. Po, gjithë ditën, atë e shpia të qaj me këta si dushë. Wow. Shaj... Bëma ta këshyri, bëma be. Prejtë vesh t'jam doj baterinë. Aty ka menë za student aftë e pojlë, shaj me që ta. Bëma ta këshyri, be. Knaqë është. Naj? Vesh t'jam... Qaj e kënë gjithë së sigur... Prejtë të sja më sa. Prejtë të sja. A dinë të timin dreqa? Po, normal mëra, unë e budollë që jam. E ka pru kë? Mishteria tha, peshtit se dene ma mot feratit e pëm kënën ledre. A më një ndreqëm në këtan? Hajgara të baja. Se, zbëna? Po që ditë në që shpida ledre. Tha, pëm përzin me këshyrë më stelat më si kam përzin e kësën. A di shka? Aja bojnë atë mundshme, e shtin se dene a fremu qiqet, dhe ti del Michael Jacksoni. Po, mërë janë ndreqëm. A bojnë polë, do t'i prit se i ka do far pulla që të prit. Që, ku i kishë, shtrafat në funi. Prit, heke, le ma mundur. Jo, se... Po, le mja mërë se t'i e prisha ma mundur. Paska dhe tarë me shti në rrime, paska. Pa, normal, ama. Ti prish taj, taj, Miki. O, ma së mba nërvaz. Se... Që s'kalojë gjatë vikendit? Keq. Pse? Se dola me njanin. Va? Edhe... Këmë bo në nërvazë dhe shkel me akum një dhe të shpjallet. Shumë të rrëshe mu me të ndrejsh disponimin. Imagina, as kafen se paguitje. A ma kjatët ma dhe lypje. Po, a? Zaloga. Ska ma, ja, ska burave që një metoj miki, për të nuk jetë ma ditë.
O, ti do të më bë njeri mas pari. Do të më bë njeri mas pari. Kur të bësh njeri, atëherë mundu me fol. Qa sa ju dhe jëm? Më se ja prish! Maj që të durët. Ma bese pja prish, oj miki. Maj bese për të shtin goj që to. Pret. Që është ta? Që do të me qelë komplet edhe dalin telat. Pej, do me thonë... Jetë është rëngu mëre, tjetë rënon? O, më falë, së se dita. Kur ki nisë më marrë vesh t'i ka që mirë? O, në kom su shumë, oj miki, në kom studiu online. Ti, po të të vaj syni në qyqe. Ska lidhje se kam tjetëri. E, të se di ashtë. Mati, jasë, mati. Shka bo su mdridhi pak. I kset në dzerë rima. Hajtë bëse mirë është vesh pja qojnë. A di shka, shtë... Shtë një ashtë, shtë? Hajtë. Nësë naj i lodhë. I cërë ma shumë aji. Let i delë dhe... Ta shku me ditë kush kam jëllëshu pavarote. Po, let i delë dhe ti. Qfarë zoni e ki? Gafor? Edhe ti bëllë të mirë e ki zoni. Mu më do kur bërë në shtu si që janë i sharrit. Pa shë zotin. Falënderin komplimente. He, nga shtë një qëtu e këqyëm, qëka ki botash? Shtë një qëtu? Mino, Mino! No! Qumë më një që? Hajde! No! Hajde! No, no, no! Po ma në zire i jo? Rruj se më me për ma kohë. Gafur. O, prej se më rëvë këtë ishmja. Po, Miki? E shkenë qëto që pe prej qëto? Qëto si birat vogla? Këto pe këshyri për rrimë, për diçka së shtë mbobre që kënë alta përvoj? E të mare. Gurdnat janë rëva edhe lamellën. E ku janë gurdnjat? Qëto mrena, po, është diznët mare se më përzendit nëse gurdnët i ka të rota atje. Diznët janë ndreqa. Edhe lamellën. He, po ti BMW-s ki ndrejsh, be, gjyshysh kejt BMW-ja pi shok të në cënë në servis. Ja, tash vesh me BMW-ja, po përnoj. Bile mund kanë thira ti në fabrikë, në Gjermani, mi jam ndrejsh dhe sene, po s'po kom kohë me shku vesh pi apqaj instruksionet për mes internetit. O, ku shu bo me ndrejsh BMW-ja. A vjen ti në Gjermani ati me shku ne? Ko mu kohë në fabrika BMW-s, mi ditë Gjermanis, kur të më rinë ti. Ja, ja, mi ki tash, vesh që një ndrejsh i BMW-ja. Hajde, hajde. E që kjo shka që të qëtu? Leje më si prake, hej, hej. A ullja shtu e shka? Gutu si në vanu. Ku bre? Mja qura din mëre, ka thonë. Dhe mëre se du me di qka ko mrena kjeri? Qka po li? Qëtu shka ko? Uj. Uj shtu a? Po ne ka shamponin më la. E që mëre leje, kejsën imësën për një dit. Psa ka shamponin e vetë kjo kur të lojmë në kjeri ta? Po, po e ka me uj me shampon. Hajde, hajde, hajde. Hajde se ti kur njeri s'ki më bo. Pjaqoj më radin. Pjaqoj, pjaqoj. A po vjen edhe tja? Po pësa ti pa mu përdo me shkua? A po pim kafe atje po shtani në qytet. Hes vëm shelje! Jo, jo, les edhe pak më pun. Vesht. Ani... Lema që të se i ndreqit. Ta nori. Hajde, ku kolo radin? Radin qëra atje? Sa më tra nove, o zot me do më miqit që kë njeri. Mere radin. Hajde. Ja qoj Miki se i në vanua. Po me shfar kjeri? A i thap, a i të marëm njët mishterive që atë